Falënderit Zonja Zotri, mësafir të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin Odeon. Mirë mbrëma të gjithë dhe mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptar, ku do që të jeni e nga do që të jeni. Ja ku jemi këtu në spektaklin tuaj, këtu në Odeon, në Radio Televizioni 21. Jemi këtu në këtë skenografi të glamur, në sheshin e fjales së mire, këngës së bukur, jemi këtu në Odeon. Jemi në një skenografi fantastike që është dorë vendore, e për të cilën gjithë gjithmoni falenderojmë kompani tona që janë Metal Bau, Gazi Led dhe Malsia Group. Shumë faleminderit. Jemi këtu bashk, por jemi këtu edhe për të thënë dhe për të dhënë atë çfarë mundemi nga ajo që ne personifikojmë, ajo që ka ne përfaqësojmë. Si këngëtar, si artist, sonte do të kemi shumë debat, do të kemi humor, do të kemi këngë, do të kemi këngëtar të ri,
do të kemi kontakte telefonike e shumë çka të bukur. Sonte do të jemi këtu në këtë spektakël që duke falendëruar nga zemra gjithë sponsorët tanë që janë suportu ju i fuqishëm, e mbështetja ju në mirë, edhe jemi bashkë, edhe vazhdojmë të jemi bashkë. Të mos e harrojmë sponsorin tonë, gjithmonë me universitete, universiteti me famë me nam, AAB! Falendirit! Ne ma t'i falenderojmë edhe salonin e undulimit zonjën Selvete, Kodra Trimave Prishtin, pa tjetër? Melodia PX-in për ty dhe Giovanin, firmën amerikane për Bicen Tino. Falenderit. E, mos harroni, janë vetëm dy ditë në jetën tuaj kur nuk mund të bësh asgjë. Ajo është dje dhe nesër. Prandaj sot, puno, vepro, realizo. Beso, duaj dhe jeto. E, tashi? Me paskon i shmi dardanja, ajo, beti. Mirë, se lirëmi të dorë trokitjet. O i shtrik, se s'po hen. Mirë, ajtaj, se ajtë se lidhëm anive, pe i vazhdoj, maj e dirë, asi. Po, tu mu, miri anive. Po, po. Shëja mikrofonin të dyjave. Hajde, hajde. Qa është? Mirë, okej. Okay. Pëtu mu anive në i sajtë. Okej, okay, shkojmë dorë trokitje. E, kemi pas javë të bujshme. Javë të bujshme politike, duke dalë prej pandemie, e duke hy, ja, duke dalë edhe prej një ngërçi politik. Shpresojmë që s'kemi hy në një pandemi tjetër. Do të bëhemi të gjithë bashkë, autor dhe kreator të një jetë më të mirë. Kështu do të duhej në realitet. Edhe Naim, anive. Unë, qka s'ku mije këtë javë? Naim, anive. Urdhë, na. Bajram me kizat peshkin që të mundi nuk po që një vje. Bravo, Bajram. A ti e i një medal shokak, o medal shokak, e me t'nje ka i qeni plak. E, a di që atë peshk e ka pas zonë, kështu në ka pas zonë, e ka lidhë. Po e se ka zgjidh mo. Kush peshku, Bajram, thëke, e kum lidhë dhune, kur të shkojmë të ajo ronja o shtazi, kur nga shkuve, veç uj ka pas. Ishkput ajo ronja. A ishkput ronja. Oj, dardone. Dardone me jaj qur, til dardone, til e dardone. Ku është me jaj jo? Dull. Shka po për te atë i qyqe, se s'pa mujmë të përgjigj. Se më s'pa mujmë të përgjigj. Jam seonc. Që dardon janë se anë? Duhet t'i ben se anë. E shka i t'i vatë e qyqe? Po ja moj qirin, Abdullah hëtit. Ja moj qirin? Po që qirin? Po qirin, pja moj mi numru vëta që s'po dojnë mi dollë për pak. Ani dhe vëta që bini më rëmi të zëtë që i banin gjallë të një. Ani bet. Ani bini lumja ti. Lumja ti që pja moj qirin, unë ngrata, as agregatin s'po mu ja moj. O bet, sjero, në agregat mirë se kur se keshe në olvi gjallë e se keshe mojt. Se t'ke qyqe a kero në qirit mira. Po valoj edhe në qirit lezt, ma feri. Këtive, politikë ma. Allah hile, dardone, bëllë, mo me qitë politikë. Nuk për du me fëllë politikë. Pse bre bet? Për krejtë për rejnë, e dardone i madhe i vëgëll janë qunë politikë për rejnë. Sa me të mi besu kërku i ma vëqë vetës pi besaj. Këna mi besu? Vetë vetës. Valla njeri që pi besaj, shë. Po dhe me qitë ti se ka gjallë argje gjunë ti. A qish ku po dhe me qitë? Po! Te seonca. Allah i le betë. Ska ka kërkosh. A nive? Ja ty besniva sen, hiq. Po qysh më reskeni ty me ti i kishka? Se që kam ka ikë? Që kam ka ikë me i qurë? Ka ikë të këtë iza. Një me që ka kam me i pëdali. Ja bra njeve ish në ru qeveria. Kur be ish në ru qeveria po visahini njo, kur në ru... Jëmër me sërrajli, jëmër për në djeja mojta që anej me behromin. Si shënru qeveria qaja, që shokojit vëqë gilinderat i këshin hjek. Oj, qyqës, po tham dërtesa qeveris kështu, po ishin ndru njerëzit në krye qeveris. A di që ta qysho po në qeveria? Qysh? Si lift, një kriminister hip, një ashtë drip, një hip, një ashtë drip. Jo, valoh, i dardone për ren, se veç për hipin, për na hipin, e kurs për ashtë dripin. Jo, valoh, i kur. Ja ty be. Dardone. He. Oj, dardone. E tyni. Ma, dardone nuk më mienti. Aja. Nuk më mienti, këpë që më bashkë ta. Ja, sot, ja kur kam nevoj për ta hëtë betë. Qeveri, ma. Betë. Oj, dardone. A nive, mëre. Qka niva, mëj, ses niva, qka?
Edhe ky lejtari. Cili? Mesi. Çka ka po Mesi? A ti kisha reagu ashpër në Twitter. Çka ka thon me? A ti çka kisht thon? I kisht thon Kosovës, formoni sa ma shpi qeverin. Po? Mësi po që numrat me formu qeverin, lirisht logaritni në të pat me. Po normal që ka thon logaritni në të pat me, sa qatë shumë të pat që ka dhe lun me të pat. Po të, që është ka qefaj. E Dardane, më ishtë me di qa këm fitu. Trashtë e sullës. Me ta më drejtë që kritë se gjithë kesh me në. Qa kime fitu tje i qurë, qa fitë tjetër? E këm fitu një singjir të madhë të rash në një garë vrapimi. Një garë vrapimi? Për? O, pe ti mocën për i preshjeshtis, më nëshme largue pe ban vrapimin. Ko shuna? Ti? Qërë une, jo që ta largaj mocën për i preshjeshtit, po ta largaj mocën për i preshjeshtit edhe ja ha preshjeshtit. E gjuhet ma qërri si për heramit, lek? Ja, ja, une fitova së një. E sa vjetë këtë natë gardë vrapimit e betë? Po natë gardë vrapimit pjesë marë si shumë tre veta, unë, presa isha dësat garen, mniqke polici për mazë dhe i zati së njirit. I që që ke vjedha? Po nërma që ku vjedha? Oj, hajnesh! Hej, ma ti fjallë kuna pithu i nesh se ta thiri sigurimin të takon, në unën të takon! Po që në të mbrej sovranitetin dhe teritorin teritorial të Republikës Kosovës ku zhosa mbi ligjin! Si le gojen! Qere? Qere? Ti lidh durd! Të lidh kryt, vëra! Bet, për që shtu jena në shqiptori, ta ki po shqiptori, se të ban pare bëll, kejt tishat me firmi vish. Po nërmash. A ki po shë ikat, miljardera janë edhe apet postovat jargonin vish. E bet, që sot e ti po flosëm edhe po qojnë a orra? Kush me i po qojnë a orra, pse për dardone po shpife dhe për rend? Kur unë e ti arra s'kina qo, mu arra gjithë mund, mi thënë behromi, dëset ma thënë behromi në ha. Mua, që so mërë bjetina të pulli dhe njeva, ke blje banes për hajtë kuft. Po, faleminderit, po, ma në fund të dhe unë e blejta. A, një e kuj e të banu e qiqe që tash? Po, shi që kështu, që është të tregaj... E që është do, është, është e lavin? A din, a zani ku banej është dyur larkë të cërihit. E qiqe... Që sa s'ke kalzu se banë në Zvicër? E që, nuk banë në Zvicër, po në Slatin banë e, dy orë me aeroplanë që rihë lakëse! Te bunë që biletën! Të rruga? Të rruga be? A po na qëtë ka i kafe? Jo kafe, po kafe, qaj, një birek me mish, edhe një me djathë se ti hanë dy se ti e këgja laskuce, për qëkojmë të rëga be, për të knaqëm se dhe, ke COVID-19 që shkaj, më bet, COVID-19 shkanë për Kina, me herë që tjetër, 19S plus 128 giga, dhëtë më rrungë shumë më bet. Vëlloj dardone, leta qëtë edhe me 4 kamera mrapa. Ka për mëset kopa? Pa që për kopa? Hadi për bet. Pa shkina të rruga be për pim kafe? Edhe mu që lit dhe në sapa. Je, je. Je. Këma, këma. Këmza. Hajde, oj. Dardone, si më hangë këti kraune për hajde poshkini. Ba si poshkoni bashkë, a shkojmë të gjithë me... Me autobus. Je, me marketing. Marketing. Dhe e mirë kryer, kemi kaluar në një moment tjetër. Zonë e zotri, sonte do të vi një personaj shumë i veçantë në spektaklin tuaj. Zakonisht në spektaklin tuaj Odeon, këtu në sheshin e fjales e mirë, mundohemi që të sjellim njerëzit që kanë për çfarë për të thënë e për të dhënë nga bota e shkencës, e dijes, e përvojës. Sonte vjen njëri nga protagonistët e fuqishëm të këtyre kohrave të vështira që i kaluam, e që e në ballë të së cilës ngjarje apo edhe veprimtari qëndron e do të qëndrojë sigurisht të jetën e tij sepse është i përcaktuar shkencërisht ashtu. Pa humbur kohë, le ta ftojmë zonja zotri, profesorin e nderuar për ju, për ne, për të gjithë, doktor Valbon Krasniqi. Doktor mirë se erdhe. Vendi se me ta dhonë dorën ata, ja pak. Po pse jo? Faleminderit. Na keni pështu për po më duket mileniumi i arshëm do të vazhdojë në shejt të këtij në po në botën e pastërtisë, bota ka fol shumë. Prej se ka njës njerëzit me fol për pastërtin kanë fol. Kush më shumë e kush më pak. Po ma kujton një
këshillë një thanjet një profesorit do nderum, profesor Isop dhe Dushaj, kur ishim student, dhe na thoshte neve si student, nëse se cili prej jush arrit, thejke që sa punin të afosni të familjet e, të tjerve, si mjet për të pastruar dur të kini mri qëllimin e njet. Pra ndaj të shpresojnë që kësh për vje mirë të në mbetit. Bajram, kur tha profa, që ka thonë profa tjetër i ndëruëm, që më ka thonë edhe mu mësim, sigurisht, edhe kemi respekt dhirin që jelë për profesorin e ndëruar, ishte interesant, dy profesorët që janë në pension, Jusuf Dedushe, Muharrem Bajrami, erdhen bashkë me juve, ditë para. Edhe unë thosha, po mosha, mërë mosha, mosha, po ga dishmeria e doktorit gjithmonë e madhe. Po mirë se erdhe. Mirë se ju gjetëm. Po ta qesë pakuj koliqi, je golak. Po falderit. Është ujë që përdore edhe në shpet, ju them të drejtë. A vërtet? Që të pëlqej dhe konsumoj. E po mirë, reklame mirë kjo, se plus kur në thot doktori pine ujtë e Alpeve, e të Koliqit, e të Gollakut, me të thonë drejten, unë asë nuk jam regionalist, asë krahinar, asë por, me pëlqen kjo gjë. Po tash është çështje shijeve, po unë përshëndesoj rastin me qenë se jemi në kohë pandemisë ne këtu, të falenderoj edhe pronarët e këtij ujit, po edhe të gjithë të tjerëve, sepse gjatë kësaj kohë të gjithë pronarët e kompanive që prodhojnë ose mbushin ujin na kanë sjellë si donacion në klinikën infektive. Prandaj një faleminderit të madh për gjithë ata, pa përjashtim. Absolutisht duhet rritje për të gjithë ata. U mobilizu njerëzimin në gjithë botën, më pëlqeu se u mobilizu njerëzimi, kombi, u mobilizu të gjithë edhe në këtë. E bukura ishte që në fund fundit në këtë mobilizim u dufke ishte nevojshme me qenë dikush në ballë që e ja pa qelsin e sjeljes e të veprimit edhe dorën zemër juve infektivja, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë, Klinika Infektive, na dolet në balë, Ministria Shëndetësisë, se nuk do të gjithë ju doktorët, nuk i harrojmë edhe policët e këto, po me që ju ishit personazhet e parë kështu, të cilit e shihnim shpresën, na dolet në balë dhe kjo ishte shumë interesante. Pandemia, interesant kjo temë. Po. Po, zakonisht është në qenje njerëzore që kur përballet me një rrezik, sidomos me një rrezik të panjohur çfarë ishte kjo pandemi, të gjithë njerëzit bëhen bashkë. Në kohë të rreziqeve, këto ka treguar dhe historia në të kaluarën, edhe rreziqet e natyrave tjera, njerëzit i bëjnë bashkë. Prandaj edhe kjo ishte një sfide për bashkët, me cilën u dashtë të merren të gjithë qytetarët. Unë po flas për Kosovë, se ju keni pa gjithë bota është mobilizuar për t'i bërë ballë kësaj sfide të emergjencës globale, sepse në fund fundit edhe BSH-ja, edhe pse pak me vonesë, e shpallën si emergjencë globale dhe që dëshmu me vonë se kishte të drejtë, të gjithë të bënë bashkë. Prandaj edhe në Kosovë mendoj se secili ka luajtur rolin e vet, aty ku ka ditë më së miri dhe aty ku ka dhënë kontributin më shumëti. Por nëse më pyetni mua personalisht, unë e them mendimin shumë haptas dhe pa hezitim, përveç mjekëve normal që kemi pas obligim në infektiv pak më shumë Instituti Kombëtar Terran, po ashtu pak më shumë, por edhe mjekët e emergjencës, edhe klinika pulmologjisë, edhe klinika nefrologjisë, edhe kujdesi primar, mendoj se dy institucionet që kanë dhënë kontribut jashtëzakonisht madh kanë qenë policia e Kosovës dhe mediat. Oficerët policor doganor me punën që kanë bërë, me disiplinën e treguar bashkë me qytetarët, mos e harrojmë qytetarët, po edhe mediat me informimin korrekt, të saktë dhe në kohë reale, mendoj se i kanë kontribuar mjaft shumë kalimet e kësaj pandemie në këtë formë, pa rënë mendojmë se po kalojmë me pasoja të vogla. Ai është vërtet kjo dhe ne i falenderojmë nga zemra gjithë këto sektor tjetër, sikur edhe këtë sektorin që ju ka suportu, ju ka sjellu e ushqime e kështu. Me të drejtën pak për ushqime kemi pas problem, sepse u mbyllën të gjitha restoranet edhe aty për rreth edhe në qytet dhe u deshke të kthehemi në kohrat e vjetra, të krijojmë të rikthehemi disa shprehit vjetra që të marrim bukën prej shtëpie. Prej shtëpie. Fillim, që them drejtën edhe në fillim edhe kompanitë ndryshme filluan të na sjellin ushqim, po ne për shkak të sigurisë tonë e ndërprejm atë dhe na vjen keq që plot kompanitë që kanë pas dështirë të na sjellin ushqim, ne kishim frikë për gjëra të ndryshme dhe kishim frikë që mos po na del stafi mjekësor jashtë sistemit. Prandaj e ndalum dhe nuk pranum, fillim pranum disa, më vonë e ndalum dhe mandeju deshëm të marrëm nga shtëpitorën. Ani tash, atash atë ju themi atyne që ju ka met si rengë edhe si pengë në shpirt, me ja u pru juve, ose letja u binë prap juve, kur po fillojmë ka dalë mu hopë, ose me ja u dërgu atyne që ka nevojë, njerëzve nevojë. Po viti është i gjatë, s'ka përfundu e ndë, në rësirë. A do më na frigu për me pandemina? Po më ndë viti kalenderek, jo pandemia. A,
E pa mirë shumë. Doktor, kam e të pyet veç për fillim. Ju studimet i keni mbaruar në Prishtinë? Po, kanë qenë kohë të vështira na em. Në vitin 91 kam kry shkollën e mesme, shkolla e mesme Ali Sokoli atë, shkolla e mjekësisë. Më pastaj ju i dini ngjarjet e vitit 91, keni qenë dëshmitarë edhe ju të gjithë. Në ato kohë, na hodhën në rrugë, u mbyllën shkollat, universitetet, u pranum në fakultetin e mjekësisë, më kujtohet që provimin pranues e kemi mbajtur në medresën Allahu dhe në Prishtinë gjenerata jon, që them të drejtën pa modesti, u radhita në mesin e 10 parëve që u pranova në fakultetin e mjekësisë, mirë po më pastaj të fillum dikon një vit me vonesë studime, derisa organizu kë sistemi privat, nuk e quaj paralel, paraleli ishin ata tjerë që i mbani shkollat e uzurpura. Po dhe se paraleli shkoj pastaj. Po, paraleli shkoj, sepse paraleli gjithmonë do të shkoj, herët ose vonë. Ai që ishte në bazë mbeti. Po sigurisht, ai që kishte temelet këtu. Në temelet e veta. Gjatë asaj periudhe, përveç studentit shkëlqyshëm, keni qenë kogja dhe aktivist, kështu i rinisë, i veprimtarive të asaj kohë. I rinisë të universitetit, i unionit studentve. Po, kam qenë edhe i unionit studentve edhe i rinisë, po kam qenë edhe njërë nga themelusit e forumit rinor të lidhës demokratike, kam qenë pjesëmarrës i kuvendit par të forumit rinor në Kosovë, me pastaj kam udhëhequr për disa vite një degë të Prishtinës këtu, ndërkohë që gjatë studime, në vitin 95-97, kam qenë edhe kryetari i kuvendit, unionit të pavarur të studentve të universitetit të Prishtinës, pra në një mandat. Dy vjeç, me pastaj ju kujtohet... Deri në demonstrata, a? Deri në protestat e studentëve për lirimin e objekteve të universitetit, po ashtu edhe në kadër të këshillit të protestave të Universitetit të Prishtinës, kam udhëhequr komisionin për shëndetësi në kadër të këshillit për organizimin e protestave, pastaj ju e dini vinë aty Bujardu Golli si kryetari këshillit ekzekutiv të Unionit të Studentëve, pastaj Muhamet Mavraj, kryetari i kuvendit, pastaj Albin Kurti, antari i kryesisë, Driton Lajqi dhe shumë të tjerë, profesor Hajreddin Kuqi kishte qenë shumë aktiv kohë më parë në Union dhe shumë të tjerë të rritë të cilët besoj se ka qenë një gjeneratë e artë asaj kohë me aktivitetet të cilat i kemi bërë në atë kohë. A përshë që jeni mozaik i mirë, kush në LDK, kush në PDK, kush në vetëvendosje, kush në mbi gjitha juve plotë në universitet edhe mozaik shumë i mirë. Këto janë bindje politike, po ne në atë kohë ishim student, dhe unë jam krenar për kontributin që kam dhënë edhe në atë kohë, dhe po shëzoj të rastin përmend edhe shumë profesor të tjerë, si do mos një përshemull e kishim atë në këshillë edhe profesor Adem Limarin e ndjerë, pastaj profesoreshën Zulfie Hundozi, doktor Lutfi Dërvishin. Nga fakulteti mjekësisë. Nga fakulteti mjekësisë, dhe shumë. Zënel Kelmendi veqishte, më pas edhe rektor. Të gjithë ata të cilët na përkrahën në organizimin e protestave studentore, dhe pse mos ta përmendi edhe këtu edhe presidentin e ndjerë, presidentin historik Ibrahim Rugova, me cilin ne kishim takimin atko, unë isha edhe kryetari forumit në një degë Prishtinës, edhe isha në pjesë organizimit të protestave të studentëve dhe kishim një rol të themi kështu koordinues të përbashkët në mënyrë që protestat të dalin se më të fuqishme. Nuk du të marrë meritat e këshillit organizativ që ishim në ball, por kemi qenë një armatë e tërë që kemi kontribuar në mbarvajtjen atyre protestave të studentëve. A të zunë, a të kapen a ditë forcat serbe? Jo, mu nuk më kam kap, po ja them një detaj dhe po e them këtu për herë të parë në publik, me profesoreshën Zulfie Hundozi, kur mbaronin protestat e studentëve, dhe nëse i kujtohet, ne më vonë kemi organizuar edhe disa ditë pastaj të themi kështu ecje në sheshet, jo vetëm në Prishtinë, po edhe në qendrat e tjera, dhe ne pas çdo përfundimit me profesoreshën Zulfie Hundozi kemi shëtit Prishtinën rrugën për rrugë për të shikuar mos na ka mbetur ndonjë protestues ende në për rrugë, qofti rrahur, qofti i maltretuar. Albinit si duket e kapen për kaqurela se e dishin që malet kanë me kapë, kështu si ju të tjerët matë buta flokët, apo i ke pas matë furta në... Atëherë kom pas pak ma shumë, ta shumë... Po i shakasa adit komike dhe une, kam shpëtu, dy profesorët ndëruar, Dervish Qerreti dhe Jusuf Krasniqi, i kanë hongër ka dy pendreka, a tre e më shumë, edhe kemi pas një farkushti. Kush shpëton, pa u re, ka me pagu të nëjë, kur të mujmë një dreka, një darka, një dhe kemi realizuat kush. E kemi pas fështirë me gjithë kush me pagu, se gati krejti në re, problem këtë që në shpëtu. Ja, unë e kom shpëtu. Sa të që kom i, i shpejt jam, ta dishë edhe sa. Mirë shumë. Edhe sa di ku shpejt. Mirë, të pyta për të pjesë, ke specializu në Prishtinë dhe jeni asistent të fakultetin e mjekësisë. Po, studimet e specializimit i kam përfunduar në Prishtinë, ndërkohë që për të këthyre edhe njëherë gjatë kohës të studimeve, me të vërtet
kemi vuajtur shumë gjatë atyre kove, për shembull kujtohet që ne nuk mund të hënim të japnim provimin anatomis pa bërë obduksion të kufomave, dhe me qenë se ne nuk ishim në hapsirat e qendrës klinike universitare në Odeshke të shkojmë në Shqipëri dhe nuk e arroj kontributin e madh të qeverisë asaj kohë të Shqipërisë që në marrëveshje me institucionet tona të Republikës së Kosovës në atë kohë arritën të bëjnë marrëveshje dhe ne grupe si student shkonim në Shqipëri për të kryer këtë pjesë në praktikë. Ilegalisht, po, ilegalisht, njëherë kam shku me një pasaport të dajës, njëherë kam shku për liçenin e Tuzit, kështu pa pasaport, në Shqipëri kemi qëndru atje nga 2 javë ose 1 muaj, varësisht nga programi, dhe ka qenë një diçka jashtëzakonisht interesante, ishte për shembull viti 92-93 për herë të pare, shenim Shqipëri një ndërës. Po, dhe praktikën e jepnit atje? Një, jo, vetëm bënim pjesën praktike, marrim vërtetime që kemi përfundu pjesën praktike, ndërkohë që pastaj... Përgjigjeshit të profesor Tan, këtu të nderuar. Dhe mos harrojmë që në atë kohë ka qenë një organizim tjetër jashtëzakonisht i madh, me qenë se po flasim për atë kohë, mos harrojmë shoqatën humanitare Bamirëse Nën Tereza dhe spitalin dhe shërbimin shëndetësor që ngrit nga atë kohë nga doktorin Dir tashmë doktor Ganit Demolli, për cilin unë kam respekt shumë dhe kam pas fatin bashkë. Edhe me thënë drejtën, pse nuk jeton më, do të kërkoj, ja mos e harro mendimin, duhet t'i japim një duar turkitje homazh. Homazh për njeriu e madh doktor Gani Demollin, që në realitet për gjithë ato vite ka bërë shumë, edhe të gjithë të tjerët, edhe unë kam bërë një lloj praktike në ato periudha. E fillova kështu doktor, që pak a shumë ta hapim si parin e bisedës, sot vazhdon të flitet në Kosovë, flitet në dy pista, edhe politika o borrokopuj, po flitet për COVID-19, bota një pjesë po hapet, një pjesë akoma po heziton të hapet. Pandemia, si temë interesante, që nga antikiteti deri më sot, që nga kur njeriu e njohti, filloi më njohti me botën shëndetësore, mjekësore, edhe me shkencën, pandemia. Kishe lexu, po se kishe përjetu ma heret? Po, në fakt, ne në klinikën infektive, edhe si Kosovë, edhe si komunitet më gjërë, u balafaqum me epidemin e gripit të shpesë në vitin 2009-2010, ose influenca AH1N1 nëse ju kujtohet, dhe kishim një lloj përvoje sa i përket trajtimit të këtyre pandemive ose ballafaqimit me këto pandemi të tilla. Megjithatë, në atë kohë ne nuk u mbyllëm si kur u mbyllëm në kohën e pandemisë së Covidit, po të paktën ne si klinikë infektive kishim disa informata dhe kishim një lloj përvoje, sepse që nga viti 2009-2010 ne për çdo sezon jemi ballafaquar me epidemin e influencës AH1N1. Pra që më herë të shuajt gripi i derit ose gripi i shpesve, jemi balafaqu pëthuajse, po për çdo vit, tash e 10 vite. Po ashtu, ne kemi pas një përvoj jashtëzakonisht të mirë, edhe me trajtimin e jetëve hemorragjike kongokrime dhe jetëve hemorragjike me sindrom rinal ose jetët e rishnave si njët në popull, dhe kemi disa qytete endemike në nivel të vendit, po është e vërtet, me pandemi të tillë botërore, ishte hera parë që po ballafaqohemi dhe me gjithë këto masa dhe me gjithë këto mbyllje të gjitha shteteve. Ishte me gjithatë një përvojë ndryshe, sa do që keni lexuar, edhe për vetë Institutin Kombëtar Shëndetësisë, edhe për vetë infektivën që në realitet viteve tjera ju i shikon ajo bariera e takimit, e trajtimit, e këthimit, e besa dhe e rasteve që kanë përfundu letale, por kishte një farë lloj frike, a kishit frike ju? Pastaj ndodhi një ditë, 13 marsi, atë sikur pam. Jo, në fakt për neve, në infektivë... S'kishtë fillu me 13 mars? Jo, kishtë fillu shumë herët, një mujë herët. Ne me 8 shkurt, nëse i kujtohet, kemi pas rastën e parë të dyshim. Ishte një punëtore së BE-së, ndërkombëtare, e cila u kthyen nga Zvicra, kishte qëndruar në disa hotele, në disa qendra skimit atje, punëtore në Gjilan, më duket ishte, dhe për shkak se kur kthehet në Kosovë pas 5-6 ditësh, ajo lexon që në qendrat e skimit, ku kishte qëndruar, ishin diagnostikuar rast dhe vjen në klinikën infektive për të bërë testin, fatmirësisht ajo rezultoi negativ. Më pastaj më kujtohet me 12 shkurt isha kujdestar, vin dy rastet e tjera, një çift këtu nga me vend banim në Prishtinë, që ishte kthyer nga Italia. Në atë kohë Italia veç filloi të bëhet epicentra e Covidit në Evropë, por ishte pjesa lart, jo nga vente ky qytetari, vente nga pjesa e Romës, Firenzës, kishte ardhur me traget deri në Durrës, pastaj prit Durrësit me veturë të vete këtu dhe për shkak të disa simptomeve dyshon dhe vjen bashkë me bashkëshortën e tij,
Me 12 shkurti e examinoj, i marr testet, fatmirësisht rezultua negativ, po ne si klinik infektive që prej asaj kohe kemi nda hapsirën e veçant, kemi bë ambulancën e Covidit, kemi izolu reportin ku ditë i trajtonim këto raste dhe që nga fillimi shkurtit kemi qenë të përgaditur për të pritur rastet. Në fakt, para përgaditjet, themi kështu teknike, me dokumente, me trajnime të stafit, me informim të stafit, sepse na e më shumë gjëra janë bërë në klinikë, edhe në institucione tjera, po më po flasë për klinikën infektive, sepse kam qenë të përfundur pacientët. Po, shumë gjëra dhe shumë punë janë bërë të cilat nuk janë vretur në opinion. Ne qysh në gjysmën e janarit, fundin e janarit, kemi fillu të përgaditimi, kemi marrë dokumente, strategjit të cilat kanë qenë, bashkëpunim me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik dhe Ministrinë e Shëndetësisë, e kemi pas një plan të reagimit dhe përgjigjes ndaj influencës dhe me qenë se ishte smundje ngjashme, e morëm atë plan, e readaptuam, shikum çka ka bërë organizata botërore të shëndetësisë, morëm rekomandimet e tyre, kishim konsulencë edhe me OBSH-n, filluam të trajnojmë stafin ton për t'i veshur dhe për t'i hequr teshat të cilat duhej t'i përdorim gjatë ekzaminimit të pacientëve, filluam të shohim çka kemi në banatorët tona, medikamentet, këto mjetet mbrojtëse të bashkëpunojmë shumë ngushtë me banatorin qendrore të qendrës klinike universitare për të parë se çka kanë ata dhe të bëjmë planin përgatitor se si të përgatitemi kur të na vinë rastet, kështu që në mënyrë neve që ishim të përgatitur edhe kur i diagnostikum të rastet e para me 13 mars. Në fakt ato erdhën me 12 mars në klinikën infektive, të dy rastet e para, ju kujtohet rasti nga Stubla e Vitiz dhe rasti në shtetasës së Italisë me vend banim në klinikë. Dhe të nesëm e në rezultuam pozitiv dhe kështu filloj kje epoka e pandemisë edhe në Kosovë. Edhe hymë në karantinë? Në karantinë hymë, pastaj dikur ka fundi marsit nëse... Po, në karantinë, po në realitet fillum u mbyllë me njëre? Po, me u mbyllë, shkollat i mbyllë me 12 mars, është një punë e mirë që kemi bërë, pra një ditë para se të... Po, bajram se pes butë, po dërë me ne apru, në kanë mytë me ka dy javë. Po, profesor, të kërkoj falje. Ishte besoj një veprim i mirë që e bëm, i mbyllëm shkollat e ndër pa pas raste të konfirmuara në Kosovë, duke që jemi vendi i parë që kemi mbyllë shkollat dhe besoj që kena ka ndihmu shumë pastaj edhe në menaxhimin edhe në kontrolin më të mirë të... Prof, se ka ardhë një virus e që tu... Kjo është një farloj virus jenë vete, që qërë? Ashtaj doktorin pandemijaj! Në realitet beshë rumullak me bo, virus del. A që fol këqiet? Nuk është lullja, po. Lulli që nap të të këja. A valgulli. I qëtë jaj. A që nap të gajret. Valoj, më do këtë lulli të angulli kësi ho. Ja, lulli kërë e rrëllë kësë sytë që Valentina Saracini luft e thë në bakë mikrofonë. Po të alëzëj. Dhe tërni. Ha? A një se... Po së ta jep a i... Ja me kjetë që të kap. Kjetë në qëndë dorë që... Ha? Ko lirë e doktor që shije? Aja jep të ashtu tjet Qka, njëherë doktorit këmë jaqit, për një zutë të diku ke post jatë... Qëve doktorit pëtë pita, ja jape dhe diku i tjetë... Pasha zutë i se po ta kërkënë... O, jevëllo, a qëto të dhash doktora? Jevëllo, a qëto me herët e po ta din fushkësëm. Te fushkësëm? E pati pakun me dora, doktor që shie? Mirë, falim deri. Falim deri, nehem, veç një pyte këmë përnimin, a kënë jetë me qelë ordinonca? Pse? Zda jo, me doktor. Po, ku ka ma i rëndësishëm se shëndeti? Ma e rëndësishëm në kone për ti përveç pyte të abona Shqiptari, doktor, me njëherë, ti a bërë një pyte, me njëherë, me njëherë, me njëherë, me njëherë. Më për vjetë, a kënë jetë me qëllë ordinonca, jo. Pyte a juaj të të thonë, po, jo, ose me njëherë. Pikës pari, unë vetë jam doktor. Pikës dyti? Pikës dyti, kë popull, kë ven, ka shumë rëndësi me dëgju doktorin. Si dëmës? Pikës treti, mas e kenis me pikës treti. Ti kur je konë pak pa umartuat, ti të kujtohet, mas pari, ku ke lindë jalin ti? Te shpia, s'ke pas ku? Ja, valohi, në spitali këm pas kusht e dajmë. A i ke pas? Ja, valohi, në spital, se nuk e linda në shpia, aty së kunata, së vihra, mu më bo, aty halakom. Na im të pas ka kapë edhe një farë flutre. Po që tu? A flutre, a bu, bashkar. Melodia pjekësi ja kanë gjitë këtu. Edhe këtat golakot janë, sonë të pëmdo këtë golak po frimojmë. Kërej, doktor qëshie? Mirë Ini lodh, për nërë se kini posë për shka lodhë, a di që më ka pëlqyën vasë shumë të doktor? Nuk gëzoj me u lodhë. Qashtu është, për më ka pëlqyën a emë se popli shqiptarë. Deri sa ti e ngështë nuk nje. E njaftëm me lullin e me valbonin e me kretin njaftëm dhe... Po, i njaftëm na emë. Po, se për para veç kër i shku në spital me pas punë veç me qatorë. Edhe për masë, për më nejku i kërë o për masë spitalit e Vesh doktor bëj interesant të gjas kepti, je pëkoj, jes pëkoj, je vëllave që pëthujnë si ka se nuk ka, je që atje e roku, je që ka se roku, je vesh tanë që e roku pëse ka roku, je dikur vesh pëse se ty i bën kosan, je kina, ja, nina, ja, kniraj, apë besën ma shumë më kallull, që kjo se me di që ka ose që s'ka.
Shika kështu. Që të ka shpirti. Jo, jo mos e shikoni këtu akoska, ju vazhdoni me humorin që e bëni, dispononi njerëzit në përshpia që rrinë edhe është okay. Edhe Runo, edhe kujdes. Po ku mi disponuat, doktor? Mi disponuat që kja, kur dalke, doktori, au disponojsh, au gëzojsh, e se po flet. Po ku mi disponuat, fanajm, po ku mi disponuat, doktor? Pe mision ju në Sofilan. Për dhe që atëherë ka debati që ma nervëzoj këtë popël, ma bon qyqe. Po mu fillo në hud, së mëj mi pun normalitet. Se fia që shtime kjesht nuk e heq. A për dhe me të kam ja, ja, ja. Veç, për dryshe, sa herë s'ke dal, kjo i kam ush të shpia për tukë. Ja, doktor, ti maj qetë, veç, këllekte, tu, si dhe më sluli, me, doktor, anashta babakijaj edhe me matematiki ka dëpt fund? Po ka shumë fund me matematika. Se dyjave, ditë. Dy jave shku në 3 muje, 4 muje, si vërnuat në të amin. Thashe më të remë, sa ta kanë si ka krabo lullin. Thashe të rej më të remë, su bëho njëri, thashe, dy jave dit i ka 14 dit. E ka zgatë që? E ka zgatë. Për bravo. Mës të ndërpojnë ka se ti më shkarën humorin pas taj, po... Ja, ja, më stani! Ja, më stani se humor shtatur vëllojve shfarë. Matematika ka qene dhe është lëndajime preferume, dhe kam shku në mjekësi. Dhe e du shumë matematikë. Edhe pse në mjekësi 2-2 bojnë 4 kër. Jo në mjekësi kur si dhjetë sa bojnë, po me gjithat më rëndësi është pacienti me dalë vëndi shëndosh. Bile luje dhe shaj, kam hodë dhe kështë. Shaj? A, kjo. Kur dush, luj në shaj, bajromi të vafallë. Shri, doktor, që au bëjke në fillim Italia, uau, në ashtë të një rastë. Ta i diku shështini aparatin rrymë. Bume. Ja, më doktor i ka bo testin. S'ka dol as negativ, as pozitiv, ka dol nervës. Kur? Nervës ka dol, pasha. I ka befasua këj doktorët. Ajo nervëse u kanë gjeza, me bon. E pas ka befasua testin vetë. Po, vetë. Për, nëjmë? Ja, ja, s'ka problem. Pyte doktorin se sot munësh me pyte, mas munësh. Edhe një, sër kur dush mëj. Ja. Ha? Edhe munët. Edhe munët. Vesh nëjmë qam katër qimë. Pastaj nuk munët. Qire qishë të jaja, qishë të jaja nëjmë. Hupën, këngëtar të artistat krejtë, hup. Ha? Loj katari, këta i mërshin. Kjo bo, i famë shumë si të fina dhe qiri. Po, a? Po, të fina. Lulli si meda. Vesh, e kini kohë. Unë e vëlla... Ti ke bona dy kaverat fërët, kur tha të herë. Mësë të tëtni për dhe tëtni, aki. Do që tha, po fillim. Nuk më kujtohë se kam thonë mësë të tëtni, dhe tëtni, po kam thonë mësë të tëtni, po kujdesoni. Po të ke thonë, panik jo, kujdes, po. Po, panik lirik. Po, gani maj mirë ka qenë. Vesh, doktor, sot kujdes që me shumë blejtë mjëllë, limën që atë këna përdojrë kër 3 kila limën të prej, pijuj me limëne, pijuj me limëne, pijuj me limëne, ustaria kejtë bon nga qyqe. Po, dhe të gjithë. Isha në për studion e emre dhe më pëtëshen shpesh për vitaminën D, C dhe për imunitetin. Isha për nuk bat imuniteti këtë javë kër e kene pandemin. Dohet me kriju kulture në ushqimit dhe stilit të jetës së shëndeshme që prej femiris. Pra ndaj në base do të mësojmë diska për i kësaj pandemije. E kam thënë edhe në shumë intervjisa tjera, për shudzoj rasin edhe këtu, i kemi pas disa përparsi që ne është dashur të shudzojmë dhe besoja kemi arrit të shudzojmë. Pra ardhja vonë e Covidit në Kosovë në raport me shtetet e tjera. Ma kam mësu një loj para pregatitja. Po që po thotë, kjo një herë e rionë Italia, tje e të nësë kishë kur gjë, pra sa ma vonë më mirë, sepse nuk e ka ditë Covid i gjuhën më orë të nani herë. Apo jo? Kërë edhe mëse i gjuhën, që në doktor që akëm përdojnë me. Bile unë ndëgjova një herë që ta në sëvihi se s'po ka kushtin që kju. E jo vëtëm kësaj gjendje, 24 orë në 24 orë në SKUK, apo QKUK që e mësu ma heret, apo në spitalet tona punojnë punëtorët shëndetësor edhe bëjnë mrekullina, por në një vend të vogël dhe vërtet që më uankua dhe virusi që s'ka kushte që ka me hongër për me... Edhe pse virusi nuk rënën në kushte të QKUK. Doktor, interesant bre, këtu smunje tjera po më thirë që ty e po menet smunja që ty e një kishti malë gërqe, kur për që në sabasi të ge, hupen. Unë alën. A përba kja tuta? Pasha, zotin hëpë, që pasha ka njës ka pak? Si duket jenë tuta dhe ato për i virusit. Po dhe hëpë në em, kush nuk uan këjke. Niri gjon nuk uan këjke, apo besën. A sti, heza. Dhe kirin, bajrome ka posprisht, e kiri e s'ke mirë. Po, se ju prish kiri. E salihi? Po dhëtë me po diçka hajrë, brëllë, pëse i sërë. E salihin hirë, këm piso ma shumë, hirë a i shfërte mirë. Për Covid në nëmëjt, edhe pëmdo këtë doktor pëm ka orkes për juve, me zbulu para juve, se pëmdo këtë këm zbulu e virusin. Po mirë shumë. Jo virusin, ilaqin këndër virusin. Po dhe ilaqin, të kuptuat, po. E merë hirën, një shpres hirë, edhe në këtin japë që të, më pëllë, po, jo këtë në kukë, në kukë, më pëllë të najmë. Pse atë është? Se, sytë janë ngullë që të,
Abdin koma pidhim të bam, e kënije na i shkon. Abdin me shpecit madhe, dhe më thonë, e këm provu të sali, dhe më thonë, e shumë mirë, nuk i ka rasë kërgjë doktor. Së qumë? Doktor, doktor, në pyte serioze, tash, nuk përbaj hajkare. A mëse kini kuhën masoj pandemije, ka lëzu që të forë tenis i ekipë. I ka lëzu këti popli që na jena, se i e doktor tja përshkejnë Francia, atje ja, që e kua kena doktorit? A kini kuhën që tash mas pandemis, më ullë me thonë popli dashur, hajde. Se kanë takohen me kalzu, e kanë tregu me vepër, me punë. E kanë tregu na e vesh tash pandemija e roje, që shtojnë popli tash pidon. Doktore tanë, për... doktore tanë, profesore tanë kanë dëshmu që janë absolutisht tha, nivel botëror edhe më mirë. E tha një fjallë shumë të mirë. Tha si ekip, është e vërtet që ne kemi punu në njërë ekipore. Kemi punu si ekip, edhe si infektolog, edhe si institut, edhe si ministri, edhe si kujdes primar dhe gjitha institucionet tjera. Dhe është dëshmu që puna ekipore gjithmonë sjellë rezultate. Bravo. Ja ke po, veç dy veta me konë, e sjellin i fëmijën jetë. Absolutisht. Ekip, ekip, për ekip më të modhe. Halloj kë, a doktor që është? Doktorin dhe rumë, se jemi këtu edhe me Sofine. Ne, me... kisha po qef para se me doktorin. Jo, s'ki, qka me shku se po shkojnë anihere, me një marketing e do të kthejemi pra me doktor. Ha, pra me marketing.